Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabbi taslimin katira. Me mbarsin Allahut azza wa jall ne vazhdojmë të flasim dhe të hedhim dritë rreth gjurmëve nuranite të hoxhës së ditën Shkodran, Hafiz Yusuf Abdullah Kelmendi, rahmet past. I cili na ka lënë një trashëgimi shumë interesante dhe plot vlerë, edhe që ka në thelb të saj për shkrimin e këtë fesë islame në vargje. Mirë po, hoxha i nderuar ka përshkru dhe ka vendos në qindra vargje pothuajse çdo detaj që i intereson muslimanit për të udhëzuar në rrugën e Allahut Azza wa Jall, pra për të kuptuar vlerat e besimit, për të kuptuar kushtet e besimit, për të kuptuar të sotmen dhe të ardhmen, jetën e kësaj bote dhe atë që vjen në të përtejmen, për të ndërtuar ura komunikimi me tjetrin, kushtë të qoftë tjetri, mi bazën e respektit të ndërsjellët, mi bazën e dashamirësisë dhe bamirësisë, mi bazën e mendimit të mirë për tjetrin, mi bazën e largimit nga ndalesat e Allahut Azza wa Jall dhe largimit nga paragjykimi, që është një meselë shumë e rëndësishme dhe që Hafizi Rahmet Pas e trajton në vargjet e tij. Në vazhdim të ilahisë së dytë ku apo poezisë së dytë ku jemi ndalur prej disa ligjëratash tek vargu numër 54. Dhe sonde, inshallah ta'ala, do ta përfundojmë këtë ilahi apo këtë poezi, nëse Allah Zotë na jep marrësi dhe bekim. Në 54-ën ai thotë: "Nefs dhe shejtan, mos nigjo se turshnin ti kemë bjerr." Pra mos ju nënshtro nefsit tën që urdhëron për keq, dhe mos ju nënshtro shejtanit dhe cytjeve të tij, sepse turshnin ti kemë bjerr. Pra kemë humbur fenë tënde. Kemë humbur fenë tënde. Sepse në thelb ai dhe më thanë, na kthen me vëmendjen tonë tek një sër ajetesh kuranore, por edhe hadithesh të pejgamberit alayhi sallatu wasalam, që na nxisin për të korrigjuar gabimet tona dhe për të mirë edukuar nefsin tonë. Nefsi si term është fryma. Ndryshe në jargonin e përditshëm shpirti, por jo ai shpirti në thelb që quhet ruh në gjuhën arabe, shpirti pa hyrë në trup, në momentin që hyn, kthehet në nefs. Dhe nefsi ka të bajnë edhe me karakteristikat, me cilësit, por jo vetëm të çdo njeriu. Pra, çdo njeri ka nefsin e ti, dhe nefsi është disa llojesh, është, si kur se përmendën në Kurani familartë, aji që është nefsul emara bisu, pra nefsi që urdhëron për keqë, pra që e keqja që gjendet mrena njeriut, pra që e grynë atë, që nuk e len për me bahajrë në jetë, që nuk e len për me ecë për pare në jetë, zilia, smira, zemra e ngushtë, prishja e hatrit, nervozizmi i shpetë, si të thush, të njerit të keqë për të mirën e tjetërit, Zotin arrujt për e kësaj. Zotin arrujt për e kësaj. Dhe e nëfës, el-lawama, pra nefsi qërtues, që e nxit njeriu apo e qorton njeriu, pra është një lloj sensori i mrendshëm, një ndjesi e mrendshme, që kur njeriu gabon, në moment kthehet dhe reflekton dhe thotë, po kjo është gabim, kjo nuk duhet bë. Subhanallah. Allah subhanahu wa taala betohet për nefsin qërtues në Kur'anin familartë, betohet për te, pra betohet për kthesen që i ka dhanë mundësi për ta pas njëri në jetën e ti të përdiqme. Shumë prej nesh, gabojmë edhe njëherë i hymë në hak vetës, shpesh herë, shumë herë, Zotin arrujt, i hymë në hak vetës sonë, po mund t'i hymë në hak të tjerëve, e mi gjitha mund të hymë në hak Zotit të gjithësis, duke mos qenë korrekt me thirën e ti, me dashninë e ti, subhanallah, dhe gabojmë. Mirë po, keni vënë re se në një herë, kur ti gabon, pra kur ne gabojmë,
si njerëz, ndjejmë një lloj keqardhje për veprimin që kemi bërë. Ndjejmë një lloj pendimi për atë veprim që kemi bërë. Ai njësi e menjëhershme e pendimit për veprimin e keq që kemi bërë, ajo është pendimi vërtet, tobeja e vërtetë sinqert, të cilën e pranon Allahu Azza wa Jall. Dhe e don Allahu Azza wa Jall për njeriu në jetën e tij. Pra ai njeriu që e ka këtë njësi, ta falenderoj Allahun Azza wa Jall sepse ka një ndjesi të mirësive të Allahut Azza wa Jall në zemrën e tij dhe në shpirtin e tij. Ai njeri i cili kur gabon, dhe të gjithë njerëzit janë gabimtar, dhe njeriu për gabimin e tij nuk ka nevojë ti tregoj njeriu, por jemi të urdhëruar që ta mshehim gabimin. Jo ta fshehim gabimin për ta shtuate. Jo ta fshehim gabimin për të bërë një më të madh se ai, por ta fshehim, ta mbulojmë. Mos ta përhapim të keqen. Nëse je sprovu me një të keqe që ki bën në jetë, mos ja tregoj të tjerë, mos thuj që unë kam bërë këtë, unë s'kam lanë gjapa, ba, unë kam... Jo. Nëse ki bërë një të keqe, ki bërë një gjuna, 2-10, ki kenë në rrugë të shtremt, pasaj të ka ullzu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ti muloj e vetën si shtë ka mulu Allahu Azza wa Jall. Sepse në hadithin e sakt, na thuhet se në ditën e gjykimit, Allahu Azza wa Jall do ta marë robin e ti para durve të ti. Dhe të gjithë krijesat prej larkë shikojnë këte gjyqë të madhë, që i banë Allahu Azza wa Jall tek për tek, pa një askush, por se të gjithë shohin, se kë njeri po pyetet para durve të Allahut Azza wa Jall. Tashti, në vete, Zoti gjithësisë me robin e ti, i thot, atë kujtohet kur ki banë këte dhe atë prej veprave të mira? A i thot, po, Zotim. I thot, unë ta kam pranua atë të mirë. Dhe nësë Allahu Azza wa Jall ta pranon të mirë, do të thot, ti do të shpërblehesh për atë. Pra ti ke fitu një të mirë të madhe nëse Allahu Azza wa Jall e pranon veprën dhe punën tënde. Thot dhe i nga gëzimi, bjen në sejdë dhe falenderon Allahun e të madhe, dhe shihen gjurmë të gëzimit në pamjen e ti të jashtme. Pastaj thot Allahu Azza wa Jall, i thot robi im, atë kujtohet në filan dit, në filan kohë, kur ti ki ba këte dhe atë dhe i përmen një prej gjunaheve që njeri u ka ba. Dhe që Zoti e sheh atë. E ka pa, e ka regjistru, e i thot me kokë të ullën, po, i thot të kam mbulu në atë botë, edhe sot do të mbuloj, dhe do të falë. Kjo është nga mëshira Allahut Azza wa Jall. Thot dhe robi nga gëzimi i madh bjen në sejdë, dhe falenderon Allahun dhe gëzohet, sa që ata që janë jashtë, pra larkë dhe shohin, thonë Allah, i lumi kë njëri, që nuk pas ka ba vetë se të mira në jetën e ti. La ilaha illallah. Pra të dashurit e mi, du me thanë me këte, që Zoti gjithësisë nafton, që edhe kur të gabojmë, mos të dalim flamurtar dhe të lajmërojmë të keqen që kemi bërë, sepse njëri nuk mund të mburret me të keqen. Individi nuk mund të mburret me atë që është në kundërshtim me ullëzimin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mirë ai njëri dhe mirë ajo shoqëri që mburren me gjunahe në mënyrë të hapur, madje dhe i bajnë kauza, i bajnë çështje për shoqëritë, madje i përhapin, pra e përhapin të keqen dhe e vendosin edhe ligje për të mbrojt ajo e keqe, subhanallah, si kur se shohim në kohët tona të fundit. Prapsi të pa numër të gjunahe që bajnë ashiqare, haptas, një qëthurje e madhe që edhe mbrohet me ligje të veçanta, subhanallah, a mendon njeriu se duke dal kundër vullnetit e Allahut, edhe duke punu të keqen haptas dhe gjunahun haptas, po sfidon Zotin e gjithësis, ky është mirim të dashurit e mi, se Allah Azza wa Jall nuk ka nevoj as për ne, as për sojën tonë, nga dita e pare, dhe në ditën e fundit, e shumë fishit të asaj që jemi, nuk ka nevoj hiq për atjenin prej nesh. Dhe ne nuk e dëmtojmë Zotin e gjithësis, edhe po të bajmë të gjitha gjunahet dhe gjitha ndalesat, po të temi se po e sfidojmë Zotin. O të dashurit e mi, ai që e ka sfidu Zotin me mendin e ti, që të rëgonë se është menje lehtë, nuk ka triumfu dhe nuk ka fitu dhe nuk mund të triumfoj asë një herë në jetën e ti, për ku në razi. Pra në i gjunahet, nëse i bajmë, pra dhe shejtani në rene dhe nefësion i dobet në mërë përdore
dhe dorëzohemi para të keqes, të paktën mos të mburrim me të keqen që bëjmë o të dashur, por të pendohemi shpejt për atë që kemi bë. Dhe t'i lutemi Allahut azza wa jalla që mos kthehemi më kur. Dhe të na mbuloj atë të keqe që kemi bë. Natyrshëm ato gabime dhe gjunahe që kanë të bëjnë me veten tonë, ato që janë hak të Allahut azza wa jalla që ai ka në dorë me na mëshiru ose me na fal, ndërsa gabimet e kemi përsëritur ose gjunahet kur i hym në hak tjetrit, duhet pa tjetër që me i kërku falje, me i kërku halalek tjetrit. Pra ne e shumë interesante kur shkojmë në disa gjenaze, edhe hoxha thot me të madhe se a ja bani halal, tri herë pyet, edhe njërësit bërtasin, krajt halal, halal. Pra ja bajnë halal njëni tjetrit në momentin, pra edhe momentin e ndamjes nga kjo botë. Ky është një akt fisnik dhe është një nxitje për të përhapë sa më tepër frymën e tolerancës edhe të faljes në mesin tonë. Por një duhet me pas parasysh këtë. Jo me i kërku halal tjerëve kur t'jemi të shtrim aty për para gjematit. Jo me i kërku atyne që kemi hynë në hak, me i kërku hoxha halal për ne, sepse jemi të pa aftë për të kërku halal, sepse jemi të shtrim të vdekun. Por se, nëse shohim se i kemi hynë në hak dikujt, edhe i kemi ba një të keqe, pra kemi ba një gjuna në hak të tjetrit, me gjetë një mënyrë me i kërku falje. Me gjetë një mënyrë me kërku falje. Allahu na ulzoft dhe na drejtoft nga e mira. Pra nëj, autori thotë, Hafiz Jusuf Kelmendi, nefsë dhe shejtan, mos një gjë. Pra mos një gjë nefsin që urdhëron për keq. Inë nefse le emarë të mbisu, thotë në Kur'anin famlartë. Nefsi urdhëron për keq, pra për atë kategori të parë që e përmena. Pra nefsi i ngurt, ziliqar, zemër ngushtë, që nuk e gëzon e mira e tjetrit, që e gëzon e keqja e tjetrit, kjo është kategori Zoti na ruajt për kësaj. E dyta, e nefsul lawame, pra nefsi qortues, edhe e treta, e nefsul mutmainna, pra ai nefsi i qetësuar dhe që është në prehje dhe në razidhek me Allahun subhanahu wa taala. Ati nefs, që Allahu azza wa jalla të thotë se mirë se erdhën në xhenetin tim. Ai nefs që jeton gjatë gjithë kohës për te realiteteve dhe për te përballjeve me jetën, jeton në razilek me Allahun azza wa jall. E din se çdo gjë që i vjen në jetë është prej Zotit, nëse le jashtë mëllun. E mira, e keqe, as prova, gjithçka ala ose ala mirë se të vin, sepse vjen nga Zoti gjithësisë dhe ne nuk e dim se e mira e momentit a është bekim dhe mirësi apo është sprov nga Allahu azza wa jall. Prandaj nuk duhet me u gëzu për gjithë shka të mirë që kemi në pamje të parë, për rahatinë, për shnëjetin, për pasuninë e tjere tjere. Nuk duhet gëzohemi, pra këshu dhe të hutohemi, por asë nuk e dim se sprova, ose e që në pamje të parë është e keqe për ne, në kanë vështërimin tonë, a është me të vërtet një dam për ne, apo është një mundësi që na vjen nga Zoti gjithësisë, për të na falë gjunahe, për të na këthy, për të na dha një mundësi tjetër në jetë, me falë një. A është një mundësi që na vjen nga Zoti gjithësisë për të hapë një faqe të re në komunikim me Zotin tonë, në komunikim me njëni tjetërin, apo çfarë është. Pra ndaj e nefsul mutmainna, pra nefsi i qetësuar, edhe i prehur në dashninë e Allahut azza wa jall, është ajo që ne kërkojmë dhe i lutemi Allahut azza wa jall për të mërrit në atë gradë. Dhe natyrshëm që është një rrugëtim jo i paharritshëm, i arritshëm, por se kërkon sakrificë, kërkon me imposht nefsin që urdhon për keq, kërkon me imposht shejtanin dhe çytjen e tij. Në Kur'anin famëlart Allah azza wa jall na thotë se qad aflaha man zakkaha. Pra ka fitu dhe ka triumfu, ai që e ka pastru dhe e ka eduku nefsin e tij. Ose thot, qad aflaha man tazakka. Dhe kjo është esencë, kjo është një adresë shumë e rëndësishme në jetën e muslimanit. Qad aflaha man tazakka, ka shpëtu dhe ka triumfu. Ai që tazakka është pastru nefsi i tij, është eduku nefsi i tij. O dhekë rasma rabbihi, edhe ka arrit në gradën e përmendjes së emrit të Zotit të tij. Pra, ka arrit në një grad të qëndrueshmërisë në dhikrin e Allahut azza wa jall, fasalla dhe pasaj që falet në mënyrë sistematike. Pra, na mëson Zoti gjithësisë nëpërmjet këtij ajeti në surën Al-Ala, subhi ismi rabbikal a'la, na mëson hartën për të mërrit tek
fitimi I pëlqimit të Allahut Azza wa Jall dhe I shtrimit të rrugës së adhurimeve në jetën tonë të përditshme. E para, edukimi I nefsit, e dyta shtimi ose përqendrimi në dhikrin Allahut Azza wa Jall dhe e treta përsosja e namazit. Përsosja e namazit si ajka dhe esenca e kret adhurimeve me të cilat afrohemi tek Zoti gjithësisë. Mirë po, nëse ne I kalojmë dy hapat e parë edhe përpishme me njëherë të hymë të kë dera e madhe edhe e bekuar e namazit, por pa eduku nefsin, edhe pa perceptu dhikrin dhe pa hymë në dyrë të dhikrit, edhe namazi jo nuk të tjetë I shëndosh të dashurit e mi, do tjetë një namaz sa për syme faqe, një namaz që shpesh gënjejmë edhe veten me te, një namaz që gëzohemi kur në shef dikush duke u falë, ne nuk falemi për syme faqe të halkut, ne nuk falemi se apo na sheh hallku dhe edhe pa na vendos dikush një notë. Unë nuk duhet më u fal. Edhe me shkuën xhami se a do të më vënë notën e prezencës apo jo X e Y, kjo as nuk më intereson mu. Ajo që më intereson është në marrëdhënie me Allahun subhanuhu teala më arrit kulmin e marrëdhënies sime duke edukuar nefsin, duke e shtu dhikrin dhe më kanë në kontakt të vazhdueshëm me dhikrin Allahut subhanuhu teala. Dhe pastaj namazi vjen vetvetiu si ajka dhe esenca e krejt adhurimeve, o gjuaj le të kurre të ajni, fës salat, si shtot pejgamberi Alehi Sadu Sam, dhe ajo knatësia ime ma e madhe, ashtë në namaz, sepse ashtu kthehet namazi pasaj, ti e dëshironate, edhe kur ke një mushtim, edhe kur ke një sprov, edhe kur ke një knatësi, edhe kur ke një në gjdo gjeni, ti vrapon drejt namazit, subhanallah, pse, se aty e gjenë prehen, ose për të falendru Allahun, ose për të kërku ndihmën dhe mbështetjen e ti, ose për të qetësu rihna biha ja Bilal, I thosht e pejgamberi alehi sallatu wasalam, Hazreti Bilalit, për të kënu e zanin, dhe për të qetësu me zanin e bukur të ti, pra që thret thire në Allahut për të arë në namaz. Subhanallah. Në Kur'anin familart, Allahu Azza wa Jall, në tërheq me mendjen, se shejtani është armiku ju, inë shejtani lëkum aduun, fa të khiduhu aduwa. Shejtani është armiku ju, e prandaj konsiderojnë I armikate. Subhanallah. Po të thuhet sot se kjo ose ajo prej veseve është armik I shnetit, armik I kësaj apo I asaj e veprojmë, apo largohemi prej saj. Një njeri normal largohet apo afrohet me armikun. Natyrshëm që një njeri me logjik të shëndosh edhe me dy pare mend në kry si që themi në jargonin përditshëm, largohet prej armikut. Subhanallah. E keni pa reklamen e duhanit, duhani shkakton vdekje, shkakton këtë, shkakton këtë, subhanallah, po nëse shkakton, pse tregtohet ai? Tej, nëse shkakton atë, pse e blen dhe e konsumon ti atë? Subhanallah. Pa alkooli, po njëna, po tjetra. Fa Allah se vetë thotë inna shejtana lakum aduun, shejtani është me të vërtetë, shejtani është armiku juaj. Është armiku juaj. Fa takhiduhu adua, edhe ju konsiderojnë armikat e? A mundet njeriu armikun me e marrë dhe me e përshafu dhe me e vunë në krytë vendit? Subhanallah. Me I dhanë vëmendin e ti ma të madhe? Allah. Nuk nëllë kjo. Allahu na ullzov dhe na këthef në rrug të marrë, subhanallah. Nefs e shejtan mos një gjo, se tërshnin ti keme bjerë, pra duke pasu nefsin, pra që urdhën përkeq, edhe duke pasu shejtanin e malkum që urdhën për prapësi, për shturje, për prishin e regullit edhe rendit në tokë, subhanallah. Shumë për këtyne fenomeneve që shfaqen sot edhe që trazojnë marrë njerëzimin, nuk janë asgjë tjetër, vetëse në nështrim nëj cytjeve të shejtanit që e dënë njeriu në larkullzimit të Allahut Azza wa Jall. Mirë po Zoti Gjithësisë I thotë në Kur'an, dhe kjo është ligj I përhershëm që e mbron dhe jep garanci besimtarit që ti nuk ke asnjë pushtet ndaj atyre që besojnë dhe tek Zoti I tyre mbështeten. Atëherë jemi në gradën e sot edhe në gjendje që me I dhan besën Zotit për të ndajtur në rrugën e tij edhe për të mos ju përgjigjë thirrjes së shejtanit. Subhanallah. Ja Rabbi ja Allah jon, ne të thrasim ja Kerim. Pra, o bujar, me na pështu me kerem tënë, pra me bujarin tëne, prej sherrit ati lajnë, pra me na pështu prej sherrit dhe prej të keqës ati të mëlkuar. Kef, pra shkronja kef, ose
kef, ajo, keja e letë, kef qatibët që kemë me veti, shkruesit që kemë me veti, punë tona me nëjë shkru, kur të vinë rozi mahsheri, një ka një kanë me i diftu. Këto dy melekët, kiramen katibin të cilët i përmenë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin familartë, regjistrojnë çdo gjë që bën njeriu. Çdo gjë që njeriu e bën i regjistrohet. Njeriu mendon se e ka bën një punë dhe se ka pa kush, e ka kryer një tjetër me diçka në dorë dhe se ka pa kush, ka korruptuar këtë, ka korruptuar atë, ka bën një hap ka mrit atje. A shëmbëset tek një i fortë, a shëmbëset edhe ka arrit dikun. Ta na këto kalojnë në botën e njerëzve. Por tek Allahu subhanahu wa ta'ala, se cili një ditë do të përbahet me shiritin e jetës së ti. Kiramen, katibin, të cilët shkruajnë çdo gjë që njeriu bën. Absolutisht. Atëherë ai thotë se këto çatibët, pra këto shkruesit që kemi me veti, punë tona me ne shkru, kur të vinë në rozi mahsheri, pra në ditën e tubimit të madh, në mahsher, një kanë me diftu. Pra, gjithë se cili njëri ka me marë librin e ti. Gjithë se cili njëri ka me dalë me librin e punëve të veta për tu ba llogaria e madhe, ku drejtësia është absolute dhe ai që vendos edhe që gjykon me të drejtë, pa i ba pa drejtësia s'kujt është, Allahu Azza wa Jall. Allahu na letësoft atë ditë edhe na esbart ftyrën atë ditë dhe na baf me jetu me faqet e bardhë në këtë botë dhe me uringjall me faqet e bardhë në jetën e përtejme. Njeti ishte që me përfundu vargjet e kësaj kaside sonde, por se komentet edhe përshëndrimit të kë vargu 54, që ka të bëjnë me nefsin edhe shejtanin, besoj se e mori kohën e kësaj ligjërate, dhe lutemi Allahut Azza wa Jall me në dhanë marsi dhe bekim, dhe me në rujt nga çdo e keqe e dukshme dhe e pa dukshme, dhe me në rujt nga shejtani i mallkum dhe partia e tij, sepse shejtani ka partinë e tij, ka shejatinul insi wal jin, shejtan të njerëzve dhe të gjinëve, të cilët e mbështesin dhe e ruajnë një tjetrin. Allahu Azza wa Jall na baf prej atyre që i quhen në Kur'an familjar partia e Allahut, pra besimtarët e tij, pasuesit e rrugës së tij, ata të kapurit pas litarit të Allahut Azza wa Jall, librit të tij, e pejgamberit të tij, e dritës me cilën është dërguar alayhi salatu wasalam. Allahu ju dashët dhe ju pas në mbrojtjen e ti. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Operatorin më ka marrë gjumi, kështu që do ta kryej vetë punën e mbylljes së emisionit. Faleminderit.